Vaksinimi i detyruar i fëmijëve vitet e fundit ka pësuar ulje, veçanërisht ndaj fruth rubeolës. Refuzimi i kësaj vaksine ka ndodhur për shkak të pandemisë dhe frikës së autizmit. Në prag të nisjes së vitit të ri shkollor, Instituti i Shëndetit Publik kërkon që Inspektorati Sanitar të marrë masat që asnjë fëmijë i cili nuk krye vaksinat e detyruara sipas kalendarit të mos paraqitet në shkollë, çerdhe apo kopësht. E vetmja vaksinë që ka filluar ka bërë këtë ulje të kësaj mbulesës vaksinale dhe që ka një ulje të lehtë, është vaksina e fruth rubeol parotitit, e cila ka një stepje dhe prindrit e kryen, por e vënojnë në kohë. Ka ardhur edhe për shkak të pandemisë, sepse në momentin e parë njerëzit kishin edhe atë frikën, drojtjen për të shkuar për të vaksinuar, se ndoshta mund të smureshin nga Covidi. Inspektorati Sanitar Shtetëror, i cili ka të drejtë të shkojë dhe të largojë fëmijën nga çerdhe, nga kopshti apo nga shkolla, dhe të vendosë një gjop për prindin nëse ai nuk e vaksinon fëmijën e tij. Shkollat private janë ato që lejojnë më shumë regjistrimin e fëmijëve pa kartelën e vaksinimit. Si pas ligjit për sëmundjet infektive, Inspektorati Sanitar jo vetëm që ka të drejtë të vendosë gjop, por mund të çojë deri në mbyllje të institucionit që kryen shkelje. Pak më shumë kemi probleme me çerdhet apo me kopshtet private, sepse tolerojnë për shkak të nevojave që kanë për të marrë fëmijë, tolerojnë në moment saktuar që të shtyhet një vaksinë. Inspektorati, sipas ligjit të sëmundjeve infektive, jo vetëm që mund të japë gjallë, por mund të çojë edhe deri në mbylljen e institucionit, sepse kemi të bëjmë me shëndetin e fëmijëve dhe normalisht duhet të ruajmë fëmijën tonë, po dhe fëmijët të tjerëve. Sipas të dhënave të Institutit të Shëndetit Publik, në rang vendi, vaksinimi ndaj fruthit me një dozë ka rënë në 89% dhe me dy doza në 92% nga 98% që ishte mbulesa vaksinale në të gjithë vendin përpara pandemisë.